Vullë, që të jam e Jakubin, Jakubi është kampion i Kosovës under U-12-qave. Budimin e ko shef. Që Armenda që në... Armenda, ok. Jakub, hajde të analizoj në lujen e kriministrit me shefin tonë me Armendin. Qatë apo shumë e, më dokë që Armendi ja kalëshu. Pak po, okay. E kish mujt. E kish mujt. Qërë, që kjo është King's Pawn Opening. Po, Sicilian kën e kalujt. Armendi? Po. Ok, të e që të krejt mirë, dhe më thonë... Mainline. Mainline. Kjo që ka po për shtypje? Qëta? Po, që sajde? Po, qështu të sigur mainline, nëse s'ka atë qa me lujt. Edhe aje dhe kjo kanë lujt mainline, dhe më thonë. Pre qëtusht. Po, kriministi s'ku lujt këtë? Ja, s'ke unë ishëm i shvërtë. Po, dhe. Okej. E ta shë qëtu... Gdima e ka marrë këtë pionin të B2-shi. Po, ma vonë. Ma vonë. Kuj e psha. Okej. Që të kërë e ka shtyrë fë 4, shenë se kam... Nuk me nërë se e qashtë lëvë në zemi. Kërë ka lëjtë kriministri fë 4, që në? Aha. Pse pëthu? Me ne për o pak shumë rritin. Po dhe për ekspozën, me mani... Ska qashtë shumë sënë. Edhe e ka ekspozu këtu mani me sha? Po. Okej. Kërë e shfridzën që të mundësit, ashtë e budima. Okej. Të shë e psha? Po. Qëtu? Po. Qëtu e pësha dhe ja merë pionin? Po. Në B2? Okej. A ma shumë do këtë ka gali se ja merë pionin, se ma shumë t'i do të shku për sëllë. Kryministri? Po. Kryministri të shku për sëllë? Po. Po qëtu e ka kalkuru keq sulmin kryministri, unë e menoj. Okej. Kjo e murë, tash. Kjo e mërëti kalin? Po. Kjo e mërëti oficirin? Qëtu për pëllë? Kjo jam sulmoj mretneshen. Okej, që të zhvillohet luja së tashte. Po, që? Kjo jam urë me Bishop Kalin në F6, apo? Po. Okej. Edhe unë e menoj që o dasht mja marë. Me fill. Me fill. Po. Po që tu ma nena e kam një vizion pak ma ndryshe, ta shkuja merë me tëpë. Po. Okej. Se banë sakrifis. Etash, që tu ka duft budima me lujt me bishop më ardhë në E6. Mja sulmu bishopin, mja sulmu mretneshen, edhe mja sulmu tëpin. Po. Qka kish bëhë këtë kryeministri, ku e kish lujt këtë me bishop, me oficer, me lujt budima prej D7? Me lujt fili E6, tani mund është me lujt dam E3. Kush? Kryeministri? Po. Jo, mirë. Ja s'ka, që tu e kish marrë... Se tani e kish marrë edhe filin... Dhe me thonë e kish pas filin gratis, po. Sepse e kish pas këtët sulmume, topin e sulmum... Mretneshën s'kish mujt me lytë. Edhe mretneshën s'kish mujt me lytë. Edhe kalin ja kish marrë. Po. Dhe me thonë që tu i shkryllu, ja? Po, shumë letë. A mja marrë këta, dhe me thonë, o konë gabim? Mja marrë këta rrini. Rrini? Po. E tash, që tu se dija ka menu kryministri që të remi prej filimit, po ama nash pësërimi heq, se kër e ka marrë tëpin, e me marrë këmë mret nesh, po, ushtarin, po, kishin mujt ndokët, qëtu me lytë me fill, fili gjashë qëta. Prejt pak? E minë gërë fili. Ok, qëtu, po. Ta shki me valujt me fill? Po. E vërtit? Edhe qëtu kishë marrë? Fili gjashë edhe kalli e këtu, e kishë marrë qëtë ushtarë edhe ishko nëjë furtë. Po po mdu këtë që shefi të konë i knasin me bo barazim me... Qevullnet, e kena dy opcione na shahisat e buzhalve, dhe më thonë, momenti parë është kur o dasht budima me lujt... Fil e gjasht. Fil e gjasht, edhe absolutisht i shkry luja që aty për në favor të budimes, si do qoftë, javëm kreditin edhe kryeministrit për një hapje të mirë, hapje të mirë. Mainline, dhe më thonë për të regon që nuk është beginner në sha, po. është lojtari mirë. Po jo gjeni, që shpëthojnë komentus aty, dhe më thonë nuk ka lidhje me genialitet.